Pas më shumë se 50 vitesh në shkollën e Surelit, është kryer i pari investimi plot. Në përurimin e saj ishte dhe Edi Rama, jo vetëm si krye ministrë, por edhe si banori zonës. Rindërtimi i shkollës se Surelit përfshin jo vetëm transformimin e midiseve të mësim dhënjes, por edhe ato të edukimit fizik. Fusha e basketbolit, volejbolit dhe tavolinat e ping-pongut do të shfritëzohen nga fëmijët jo vetëm gjatë diteve të shkollës, por edhe gjatë fundjavave. Kushtet më të mira të mësimdhënjës të akreministri duhet të jenë një arsye më shumë që shkolla e Sureli të rizë pozicionimin e saj nga vëndi 12. Në rënditjen e përgjish të institucioneve arsimorën të kryoj qytetit,